Home sweet home. Kur filloj të flas shqip edhe marr frymën shqiptare bëjmë njëri tjetër në mënyrë imediate. Nuk mendoja kurrë që do bëhesha stiliste. Dizenjoj për femra, i bëj fustanet në një mënyrë që mos jenë më shumë si sa vajza vet. Giselle, Kate Moss, Paris Hilton ka qenë ajo, nuk e përmendi kur emrin ton, Katy Perry, Paula Abdul, Janet Jackson, vajzat e Trumpit, Jennifer Lopez, Evangelisten, Nina Christensen, Anna Kournikova, Lauren Sanchez. Jemi bërë gati shtëpia e influencerve. Në social media kemi gati 1200 influencers, tash jemi ne që zgjedhim, më përpara të celebriteti na zgjidhte ne. Floriana Garro, Luana, Emina Kumulaj, Tika Canaj. Kur shkova në Miami, për herë të parë, pasha të ndjenjën që wow, prita ndjej vetën femrore dhe unë. Më është dash 30 vjetë me arrit të përmbush çdo dëshirë që një femër ka në një fustan. Populli na ka ngrejt neve, na ka vënë në nivel me Chanel, na ka vënë në nivel me Hermes. Gjërat tona antike shiten në të njëjta dyqane, me të njëjtat çmime ngajherë edhe më shumë. Hajde ta bëjmë 2-2 një moment vetë dashje, sepse gruaja është shumë e rëndësishme në këtë moment në botë. Vajza shqiptare është shumë e bukur, është shumë femrore, nuk i vej fare meshkujve gjithë botën që adhurojnë femra shqiptare, e kuptoj shumë mirë pse. Nuk e bën punë e keqe shqiptari, ka turp me bë punë keqe. Ema, faleminderit shumë që pranove të ishe në këtë intervistë për Bordo. Faleminderit. Dhe mirë se u riktheve në Tiranë. Cila është ndjesia e parë kur mbërrin këtu? Home sweet home. Ajo energjia familjare e vendit tim, që kur filloj të flas shqip edhe marr frymën shqiptare bëjmë njëri tjetër në mënyrë imediate. Për çfarë të merr malli më shumë, ndërsa ti je në Amerikë? Për ngrohtësinë e njerëzve, që të vlerësojnë gjithkohën. Në Amerikë ne kemi humbur kapacitetin me pa tjetrin, jemi kaq në botën tonë, kurse këtu njerëzit t'japin atë dashurinë me të pa, me të konsideru, që është një ndjenjë nga që është familjare, unë e njoh, që më vjen me mënyrë natyrale ta t'jem mirënjohje, ta aprecioj. Sa vite u bën tani më në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Jam 30 vjet në Amerikë, edhe kam qenë dhe 6 vjet në Itali, që kështu 36 vjet. 36 vite? Si kanë qenë këto 36 vite për ty? Roller coaster, vite shumë të fuqishme, në shumë nivele, vite zhvillimi personal, vite krijimi, vite që kanë qenë vite shumë të fuqishme, nuk kam jetuar një jetë të lehtë, kam jetuar një jetë luftëtare. Ndërsa ndalesh në fillimet e tua, e kishe menduar se do të arrije këtë sukses si stiliste sot në botë? Jo, nuk mendoja kurrë që do bësha stiliste, e para nuk mendoja që ishte talenti im. Isha gjithmonë kisha dëshirë për diçka humanitare, diçka të fuqishme, do isha të bësha diçka të mirë, po që nuk e disha çfarë detrimi do merrte, që kështu, jo. Cili është suksesi yt më i madh? Djali im. Djali im është kampion nacional i Amerikës në beach volleyball, edhe i veriut Amerikës me Kanadan dhe Meksikën. Në moshën 20 vjeçare la universitetin dhe mori biznesin tim mas Covid, që ishim dërmues, ne jemi markë luksi, që kështu njerëzit nuk ishin kohë për luks në atë moment, që ishte shumë e vështirë. I vuri shpatullat biznesit edhe ma futi online. Me shumë sakrificë, edhe im ka pa mamin e vetë që në mënyrën se si kam punu, që kështu ka të njëjtën kod, sjellje, si timin punon shumë. Edhe pati sukses, tash është 24 vjeç, ne jemi gati 95% në linjë, edhe gjithë investimet që ne bëjmë shkojnë ke marka jonë. Më përpara shkojshin ke dyqanet që na shitshin, shkojshin gjithmonë në drejtime tjera, që ky biznesi unë që kisha përpara, nuk kisha kur buxhet që ta investojsha ke marka ime. Dhe kjo është hera e parë që çdo gjë që ne bëjmë shkon në drejtimin e markës. Që ky ka qenë arritja ime më e madhe që është. Djali i 6 minutë po thua. Po. Dikur modele, sot stiliste shumë e famshme, modelingu
ka ndryshuar në fakt sot? Të pëlqejnë më shumë modelet e dikurshme apo ato që janë sot në tregun e? Përpara ishe atlete, që kam luajtur me Dinamo në nivelin më të lartë. Pastaj luajta në Itali volejboll, dhe ishte profesioni im. Ndërkohë që po luajsha volejboll me vllajin, duke luajtur beach volejboll, më propozuan që të bëhesha modele në Baricentro. Edhe aty pash modën si biznes, jo si art, për herë të parë. Moda është shumë më mirë viteve të kaluara, pa diskutim. Kualiteti, mënyra se si rrin trup, tesutet. Unë mendoj tash i fakti që neve jemi rrit kaq shumë si markë, është sepse unë i kam nejt me shumë ndershmëri krijimit të bukurisë, pa në anglisht them cut corners, pa u përpjek me i bëj gjërat më të lira. Ne jemi gjithmonë në maksimum. Edhe mendoj që markat e tjera duke u përpjek me bë më shumë lek, e kanë ulë kualitetin, e kanë çuar kin, e kanë prodhuar në vend tjetër. Neve kemi atelierin ton për 30 vjet, që momenti që neve jemi tani që juve na shihni kudo, është integriteti i markës, që kështu moda gati ka marrë fund, mund të them. Mënyrën se si po e bëjnë është pa ndjenjë, është pa dashuri, është pa krijimtari, që sigurisht ka qenë shumë më mirë viteve të shkuara. Ke ndonjë modele të preferuar sot? Femra e mashkull janë Bugatti Barazim, edhe ka qenë ideja ime që ta mbaj femrën time shumë femrore. Nëse shef ekzibicionet e mia, femra është femër, edhe unë dizenjoj për femra, i bëj fustanet në një mënyrë që mos jenë më shumë se sa vajza vetë, në shërbim të vajzës, jo t'jetë ka gjigant sa të nuk është e vajzën. Që kështu jam gjithmonë me fuqizu femrën. Më pëlqen një vajzë që kam tash për shembull, që është braziliane, është Priscilla quhet, është në ekzibicionet e mia. Më pëlqen modelja vajza e djalit tim, Maggie Almer, që është jashtëmase femrore. I marrin vajzat nga gjithë. Kam një vajzë tjetër nga New Yorku që është mixed, Nicole, që kanë trupa shumë femrore, shumë të ëmbla. Dhe çdo ekzibicion që kam ka një temë femrore që shëron diçka, që bën diçka. Jam shumë e angazhuar në botën e femrës. Cila modele botërore do të doje të vishej nga Emma Savall? Giselle, mendojsha që kishte një trup shumë sportiv dhe mënyra se si hecte ishte shumë vigoroze, që më kujtonte një volejboliste. Edhe nuk shoh mosh. Femrat e mia për shembull Tika, që është shqiptare, që ka hap 2 ekzibicionet e mia, është gati 40 vjeç, që kështu për mua mosha nuk ka rëndësi fare. Po që Giselle besoj që do më pëlqente. Se dhe kam ndjek pak jetën e saj, dhe kam vesh që kështu e njoh. Kate Moss kishte një formë trupi shumë interesant, nga që unë krijoj iluzione optike kur pikturojmë. E kam fut trupin e saj në iluzion, që kur e vesh mund të duket sikur je Kate Moss. Mendova që ishte interesante, dukesh si shtoj zavale. Ju keni veshur shumë personazhe të njohur. Kush janë ata që për ju janë më pikantët? Unë mendoj që Paris Hilton ka qenë ajo që më ka ndjek pa pushim. Veshje 21 copë kur ishte në show që kishte Simple Life. Megjithëse ajo nuk e përmendi kur emrin ton, sepse unë pa ditur nuk pranove t'ja dërgoj. I thash pago, se e pasur, na ndihmo. Se disha që këto celebritetet nuk pagojnë. Po që 2 vitet e funit, më në fund të gjeta, o zota, unë ta jam fancja jote për 20 vjet, më ja dërgova. Kësa herë që mendoj Paris që ja komunikojnë në mënyrë normale, sikur t'jetë shoqe, që na kanë ndjek përgjithmonë, që është si princesha e Amerikës praktikisht, nuk është modele, është biznesmene, është vajza një familje shumë të ngritur. Kemi vesh edhe Katy Perry, nuk është se ka qenë dashuria, po që ajo ka marrë 2-3 fustane. Kam vesh Paula Abdul, që është shumë interesante. Kam vesh motrën e Michael Jackson, Janet Jackson, e Latoya të dyja. Kam vesh vajzat e Trumpit. Tiffany kishte
ishte me barë, po bënte që kështu janë ndërtuar gjithë fustanin, ulëm bashkë, e pikturum. Kam vesh Jennifer Lopez, kam bërë gjithë koncertin e kësaj me Pitbull, që gjitha vajzat i kemi vesh neve. Po që ja, shumë kemi vesh. Si është ema të punosh me celebritetet të tilla? Shumë interesante, që njerëzit, shqiptari nuk e ka ata shumë, të thënë drejtën, po që në botën e jashtme, celebriteti shifet me kaq adhurim. Nuk është natyra shqiptare, unë për shembull nuk e kam, më duken gjithë si njerëz normal, ndoshta është komunizmi, nuk e di çfarë ishte. Po që në botën e jashtme ti vesh dikë është e pabesueshme. Çfarë diferencë bën? Që po, ka qenë shumë e rëndësishme. Megjithëse unë nuk kam pas kur buxhet me ndjek celebritetet, si shqiptare që jam nuk e kisha brenda vetes. Na kanë ndjekur më shumë ato, po që unë kam vesh Evangelistën, kur fillova 4 muaj e para që fillova biznesin, kam vesh Elena Christensen, kam vesh Anna Kurnikovën, që ka qenë shumë në fillim, më vitin e parë. Edhe nuk e kisha idenë sa e rëndësishme isha, po ndërkohë neve shpërthym që kështu është shumë e rëndësishme. Personalitetet të cilat kërkojnë të vishen nga ju, është kjo mendësia që në Shqipëri ndodh rëndom që celebritetet kërkojnë të vishen me clearing, pra falas, duke të reklamuar brandin, sidomos në mediat sociale, apo vërtet juve keni marrëdhënie profesionale të natyrës, ofron shërbim kundrejt një pagese? Ka ndryshuar gjërat shumë. Tashti celebritetet nuk janë ato që televizioni të shtyn ose revista. Influencers e kanë ndryshuar fytyrën e modës edhe të çdo biznesi. Neve tashti jemi bërë gati shtëpia e influencerëve. Edhe ta them arsyeja çfarë është, gjatë viteve nga që neve i pikturojmë gjitha me dorë, modelin e parë të çdo fustani unë nuk e shes kur. Sepse kur unë i krijoj edhe me një ndjenjë, jam në një vend stato di coscienza shumë të ngritur, që kështu janë shumë të rëndësishëm që unë ta mbaj fustanin e parë. Unë mund ta lejoj që ti ta veshësh, po duhet ta kthesh mrapsh. Që kështu kam gati 5000 copë. Edhe 10 vitet e fundit, kur nuk kisha dikë që e kisha shit, e kam pa në eBay, e kam ble mrapsht. Që kështu kam kriju një koleksion gjigant, edhe për këtë arsye gjithë stilistët vinë ke neve, të gjithë që kemi një koncert, marrim 2-3 fustane, me ktheni mrapsh, që shkruaj, marrim kartën e kreditit, siguroj që ta kthesh mrapsh, që kështu kemi diçka që ndoshta asnjë markë tjetër nuk e ka. Edhe kjo vjen nga natyra e biznesit tonë që çdo gjë është e pikturuar. Handmade. Po, handmade. Çdo copë është ndryshe, nuk ka 2 copë që janë të njëjta. Si ishte të punoje specifikisht me Paris Hilton? Në fakt, unë nuk e kam taku Paris Hilton. Neve flasim nëpërmjet telefonit, edhe komunikojmë, biles nëpërmjet Instagramit, lejmë mesazhe, flasim. Very sweet. Është një vajzë shumë e ëmbël. Po do të them si person biznesi është shumë e fuqishme. Është i ka syt në target, nuk i lëviz. Tash është bërë dhe DJ, është bërë këngëtare, nëse shih një album i saj ka bluzën tonë, që s'ka lidhje fare me ato që veshin 20 ca vjet përpara, është krejt ndryshe, kjo prap vjen kene. Është biles e jashtëzakonshme që ne jemi dizenjatorja që ajo vazhdon të vi. E blet më shtrejt nga sa e shitët? Apo më lirë nga sa e shitët? Ne e dim çmimet tona, që ne përpiqemi të gjejmë ato që njerëzit nuk e kuptojnë akoma. Ka njerëz që i kanë, për shembull, jam 30 vjet në biznes, mendoj që një femër e bleu kur ishte 35-40, 30 vjet kalon ajo 70, nganjëherë në Amerikë, kur njerëzit vdesin, kalojnë anën tjetër, i shesin të gjitha, që neve atë jemi duke pa, nuk du me i ble për çmime gjigantës, tashi vintage, gjërat tona të vjetra janë shumë të kushtueshme, më të kushtueshme se çana sheshim koleksion e ri. Që kur shohim për shembull që dikë e publikon në Instagram, ne vi kontaktojmë në mënyrë imediate. A do me bën një këmbim? T'japi një fustan të ri fare, koleksionit të ri na jepet e të vjetrin. Shumë rrallë pranojnë. Që kështu koleksionet tona të vjetra janë gati të paprekshme, janë shumë të kushtueshme, gati 5-6 herë më tepër. Personazhet publike dhe personalitetet që ju bashkëpunoni e keni dhe mikesh. Anna Kurnikova për shembull ishte teniste, që neve ulëm bashkë, u kënaqëm me folëm, vinte nga Rusia, duke ardhur nga Shqipëria, kishim një jetë
Jennifer Lopez e kam taku, nuk na unë gjithë kështë dise sa shumë, se ishte shumë e harakat me duke komandurët e qarkë. Wow, Victoria, ajo që bënte The Wheel of Fortune. Edhe ajo në ka ardhë ke punishtja 2-3 herë me Fadil Berishën e kemi fotografu. Që kam goxhan fakt me të drejtën. Ca persone janë fantastik, tani ato celebritetet e televizorit nuk janë aq të rëndësishme sa janë ato të social media. Neve për shembull në social media kemi gati 1200 influencers, edhe që këmbejmë, kjo është biznesi jonë tashi, në mënyrë konstante nga që kemi 5000 cop aty, edhe për shembull ne bëjmë Burning Man. Edhe ne tashi jemi ne që zgjedhim, më përpara celebriteti na zgjidhte ne. Ne tashi jemi ato, kjo ka 14 milion, ka 28 milion, ka 8 milion, na pëlqen trupi, na pëlqen mesazhi që po jep botës, na pëlqen çfarë po bën për humanitetin. Se duke ardhur nga një vend si joni të vjen në mënyrë natyrale, kesh një çik dëshmëri për humanitetin, nuk jemi të diskonektuar, të pa lidhur. Po, e vërtet. Që kështu e kemi bë biznesin një mënyrë me promovu atë dritën kudo që e gjejmë. Pra, po thoni që është epoka e influencerave. Po. Janë edhe më të fuqishme se celebritetet. Shumë më të fuqishme. Celebritetet dhe VIP-at në Shqipëri, si janë marrëdhëniet që keni me to, vishni ndonjë? Floriana Garro kam vesh, që është fantastike. Luana, që është një ëmbëlsirë. Luanën e patëm edhe në Miami për Art Basel. Mendova që ishte një figurë fantastike për shijen e Miamit me temperamentin e saj. Gjithashtu e ftuam për Influencer Global event, që mori edhe një çmim në Miami, që këto janë celebritetë. Po flet për Luana Vjollca. Po. Po zakonisht e bëjmë nëpërmjet Aldës dhe Petri Bozos. Ato na fusin. Tek Luana, ja dizenjove po ti, apo edhe Luana dha ndonjë mendim në raport me bashkëpunimin që keni pasur me veshjet, apo? Me Luanën u lidhëm kur isha këtu, edhe na u ngjit shumë, se ka një shpirtëri shumë të këndshme Luana. Pastaj tha që i pëlqente Miami dhe unë i dërgova një mesazh të ne po bëjmë këtë, nga që çdo vit unë zgjedh një shqiptare të ma hapi ekzibicionin, kam pas Tresi Sejdinin, kam pas Cindy Marinën, Tika Canaj, unë ftova Luanën të hapte. Luana nuk ishte e sigurt dhe erdhi momentin e fundit edhe kështu ndodhi që erdhi. Pasi e bëri bashkëpunimin, cili ishte komenti që Luana bëri? Pas Lula. siguria e saj si? Jo, Luana ishte fantastike, biles kur i dhan mikrofonin që mori çmimin, tha Miami, ndaloni të gjithë, tha, me një konfidencë jashtëzakonshme. Tha, Miami është fantastik, femrat janë gocat më të bukura që kam pa ndonjëherë. Meshku çka. Edhe u bë një zhurmë gjigande aty se i provokoi. Po që konfidenca e Luanës ishte fantastike. Edhe shumë e këndshme, unë mbledhëm gjithë grup shqiptarësh, aty Fadili vjen gjithmonë, edhe Bekimi i flokëve është një kompani në Sarasota që erdhi na bëri flokët. Ne mbledhëm gjithë shqiptarët, ishin gjithë shqiptarë. Emina Kumulaj, që vjen gjithmonë, vajzë fantastike. Ema, ke një modele shqiptare të cilën ti e preferon, ose të pëlqen, ose që ndoshta mund të bashkëpunosh në të ardhmen? Unë tash kam punu shumë me Tikën, Tika Canaj. Tika është gati në fundet e viteve 30, është e jashtëzakonshme, një elegancë, një ëmbëlsi, është influencer. Kënaqem me Tikën sepse ka kaq shumë vite dhe ka një talent të jashtëzakonshëm me kriju gjëra, ka edhe mënyrën e vet që është shumë e bukur. Edhe nga që ka hap 2 ekzibicionet e mia të fundit, se unë jam e stakuar me hap me shqiptare, më pëlqen shumë. Tika kam komshie, që kështu na është ngjitë shumë. Mendoni ta sillni markën në Shqipëri, në Tiranë, të jeni më prezente? Djali im mund të bëj një bashkëpunim me djalin e Miss Shqipërisë të Aldës e Petrit, Frenki, e shohim shumë të talentuar. Dhe djemti është ngjit jashtëmase, ne mendojmë që të krijojmë ndoshta këtu një kolaborim të krijojmë content. Kjo do jetë mënyra se si unë do vi, nga që
është e vështirë, kam qenë në vetme, një biznes shumë të madh, Miami, që është shumë e kushtueshme me prodhu, që nuk kishte atë ekstra energjin me ardh kaq larg. Po tash që kam djalin, nga që du që djali të lidhet me rrënjë shqiptare, kjo është mënyra ime me bëj gjë. A e sjell shpesh djalin? Vjen shpesh në... Po, ishim vjet në shtator, ne jetëm për 3 javë. Erdhi këtë vit me të dashurën e tij, ne ti 10 ditë. Tashi po vjen në tetor sërishmi, në dashuri me Shqipërinë, atë Shqipën e ka, nuk është shumë i talentuar si unë, e kam nga jati. E ka të vështirë me fol gjuhë e huaja, po e kam shumë të koncentruar. Dhe e di këto janë ato ditë të mira që pas kësaj vijnë, që është moment shumë fantastik për mua me pas, se si po zhvillohet biznesi, familja, që kam ndihmë, që kam djalin, që kam të dashurën e djalit tim në biznes. Është një ndihmë gjigande që nuk e kam pas përpara. Është e lehtë të kesh edhe djalin tënd në biznes, edhe po ashtu partnerin e tij në biznes? Me pas gocën e djalit është bukuri, e kjo është sheqer, është e mrekullueshme. Djali ka karakter shqiptar, që kështu her pas here kemi nevojë me e kontrollu, se ka shumë forcë karakteri dhe i don gjërat. Dhe mënyra se si i bëj unë jam artiste, nuk mendoj biznes, nuk mendoj ajo është shumë i fokusuar që biznesi të ketë profit, të ketë të ardhura. Unë edhe vajza e djalit jemi shumë të ngjashme, që unë e adhuroj atë. Kurse djali është energjia mashkullore që biznesi im nuk e ka pas ndonjëherë. Që neve kemi një dashuri, një mënyrë ekzistenci që është shumë femrore, që për herë të parë na ka ardhur një forcë që na drejton, edhe po na çon diku me forcë, edhe nganjëherë është e besishme. Po që po e mikpres, sepse kam pas nevojë për atë gjithë jetën që është e mikpritur. Si e kujton të bukurën e para viteve 90 në Shqipëri? Është pyetje shumë e lezetshme, se unë isha sportiste, që unë isha si u duksha, nuk ishte shëndetësisht sa e rëndësishme. Isha më shumë sa eficiente isha me fitu si atlete, që kështu e kuptova në Itali për herë të parë që më duket se nuk jam aq e keq, Nuk mendoj që komunizmi na lejoi që bukuria të ishte pjesë kaq e rëndësishme e jetës tonë, sepse u vishin pak a shumë të njëjta gjëra, që kështu ishim më të bilancuara, gjithë dukeshin pak a shumë të njëjtat flok, pa truk. Çfarë ndodhi në Itali? Që ti i dhe shumë rëndësi të bukurës tek një femër, tek një grua. Në fakt më ndodhi më shumë në Miami me kulturën latine, që është kaq ekzuberante me bukurinë e vet, më shumë se në Itali, sepse megjithëse Italia është një qytet, një vend shumë mode, femra italiane është çiksi më mashkullore se femra shqiptare, për shembull. Kurse kur shkon në Miami, ti shef këto vajzat latine që janë jashtëma se femrore. Që kështu unë si atlete vet isha si çun, haram, edhe për herë të parë pasha të ndjenjën që wow, prita ndjej veten femrore edhe unë, që ka qenë më shumë Miami se sa ka qenë Italia. Mashkulli latin është shumë komplimentativ, që kështu femra lulzon në sytë e këtyre, që du ta them edhe mashkulli shqiptar në fakt është shumë i dashur ndaj femrës, shumë i kujdesshëm, që femra shqiptare kudo që jeni mirënjohëse, po që kultura latine i jep shumë, është një dhuratë për gjithë botën femrore. Si e shihni sot Viktorian si stiliste? Viktoria në fakt e bleu fustanin ton tek një dyqan që quhet Sultan në Londër, që shiste gjërat tona. Na morën në telefon edhe fustani që ajo bleu, sapo e kemi riprodhu pas 20 e ca vjetësh, e nxorëm këtë vit, edhe Tika, shqiptarja, na e promovoi gjithë koleksionin. Ne kishim një ngjyrë që ishte e kuqe, e përzime me Leila, që quhet Spice, ashtu si ishin Spice Girls, që kështu e urdhëroi Kastile, që me përzit kuqe me Leila është çiksi. Edhe ja bën vetëm për atë me mizurat e asaj. Edhe fatkeqësisht nuk e kam fotografi, nuk e di atë eventin që e vesh nuk e kapëm dot, po që ja dërguam me mizurat e asaj. Si të duket sot Viktoria si stiliste? Unë mendoj që ajo ndjek, domethënë, i ndjek jo shumë. Krimet e saj? Jo shumë. Unë nuk kam televizor, jam po 24 vjet,
që kështu nuk është se blej revista moda, më që ke diskonektume nga moda, nuk i ndjek, nuk e di. Nuk e di e kam bërë ka stile, po që marka im është kaq ndryshe, edhe ndoshta në një moment më komplimentuan që isha kaq ndryshe, sa që unë vendosa të rria ka ajo që unë nuk e di qa bëhet në botën e modës. Pra, ju nuk keni një stilist të preferuar? Van Herpen, Iris Van Herpen. Edhe, wow, thash, pas ka marrë inspiracionin tim, po e pas ka bë edhe më mirë, që kjo isha hera parë që më shëndot kjo një të time. Edhe kam parë që koleksionet e kësaj jashtëmas artistike, rrobat nuk janë shumë të veshme, që nuk janë komode, nuk janë ashtu siç i bëjmë ne me iluzione optike, me zgjat femër, me dhënë forma, që lahet me dorë, që nuk rrudhet, se unë kur i kam kriju këtë fustane, kam shkruar çdo dëshirë që me femër kam, e më është dash 30 vjet me arrit të përmbush çdo dëshirë që një femër ka në një fustan. Që kështu, atë mendova ma bëri ta ndjej veten pak më mirë, je fantastike, po fustanat tuaja nuk janë të buta, edhe nuk e adhurojmë femrën ashtu si të mijat, po që kjo është shumë e talentuar. Që kam. Nuk ndiqni një stilist të tjerë, krijimet, çfarë ndodh përreth, jeni e diskonektuar nga televizioni, besoj edhe nga rrjetet sociale dhe pse ju punoni me influencera. Nga e gjeni ju frymëzimin, si frymëzoheni ju, si krijoni ju? Çfarë të ngacmon? Po, fillimi im ka qenë kaq interesant edhe kaq i suksesshëm, kaq shpejt, sa që unë përdora formulën e babit tim, legjendar, që thote, kur ti e zbulon formulën, përsërite, derisa ta bësh perfeksion, që kështu askush tjetër nuk do jetë aq i mirë si ty. Që babi nga që ka kriju kaq shumë talente në sport, ishte një formulë që unë e mora që kur isha re. Tash kur unë isha në Miami, rastësisht krijova një stil që nuk ekzistonte. Më dhanë që kisha 500 copë këmishave intime që vën poshtë, që ishin të dëmtuara me ndryshk. Dhe dësha t'i kryosha diçka që t'u shiste në dyqanin që unë isha duke punu. Dhe i lidha, edhe i ngjyva me ngjyra të ndryshme, dhe kur u hapshin, kryoshin iluzionet të ndryshme. Nga që kisha kaq shumë nga ato, e kuptova, po nëse bëj pjesën e sipërm çik më të hapur, të rrit kraharorin. Po t'i bëj gallganin çik më ngjyrë më të hapur, i rrit. Ua, mund krijoj iluzione optike. Pata kaq shumë mundësi. Ndërkohë i visha vet, isha e re, një trup sportiv, me patina gjithë ditën. Edhe thash janë të bukura, po janë pak transparente. Që kështu do ta pikturoj me diçka që e mbulon. Edhe shkova ky dyqan i artit, bleva pikturën, me mbulu vendet më intime me një pikturë. Zbulova që po ta bësha dimensionale, i hiqte transparencën. Edhe zbulova kur i vesha hekurin sipër, u ngrente piktura dhe bënte edhe më opake, po edhe më pak transparente. Që kështu zbulova diçka në mënyrë kazuale, që më solli Elena Christensen, më solli Evangelistën, i dha mundësin pronarëve të dyqanit më ofronin partnership, ta na të jap 20% e çdo gjë që ti shet. Që ndjeva kapitalizmin për herë të parë në jetën time. Dhe me formulën e babit që bëj diçka taten, edhe merre në perfeksion, unë kam ngelke ajo, që inspirimi im është zhvillimi im personal. Edhe gjëja e parë që unë krijova ishte flutra, që gjithë bota i quajnë flutër tash. Që ishte një flutër me tirante që u lidhte. Edhe ishte momenti që unë lash Italinë, që më ndërtoi, më përgatiti, por që nuk ishte aq mikpritëse sa Amerika. Ne ishim shqiptar, edhe unë mendova që për një kohë shumë të shkurtër unë arrita maksimumin në Itali. U bëra volejboliste, u bëra modele, u martova, thash çfarë do më japi ky vend më, që isha gati për më shumë. Kur shkova në Miami, kuptova atë femëroren e vërtet, që akoma se kisha provu nga që isha atlete. Edhe kuptova mungesën e xhelozisë që amerikanët kanë, që të komplimentojnë që janë krenar për ty, që uroj me gjithë zemër që Shqipëria mund ta absorbonte këtë karakteristikë aq të bukur, që unë u rrita duke marrë gjërat më të mira të vendeve ku shkova,
Edhe personi I ri që u bëra, kishte nevojë për një emër. Edhe koleksioni e quajta Flutur, ishte transformimi im nga një krym në një flutur. Edhe vetëm mendimi duke e vesh atë më bënte më që të kujtosha gjatë gjithë kohës, unë nuk kam ajoma, unë jam kjo. Koleksioni im I dytë isha në dashuri, për herë të dytë në jetën time me jatin e tim, me jatin e djalit, edhe isha duke lullzuar me të gjitha petalet. Edhe nga që ishte angles nga Sudafrika, e quajta English Garden, që ishte lullzimi im personal. Edhe këte që e mori Paris Hilton. Pastaj erdhi koleksioni tjetër që e quajta Edenja, që është emri I vajzës së fitore e Becit, që është shoqja ime BFF, shoqja ime më e ngushtë. Edhe Edenja do të me thonë që unë jam edenj për çfarë po më vjen jetën time. Dhe pastaj erdhi koleksioni tjetër, që çdo gjë është e shkruar në shqip, edhe çdo histori ka kodin e rritjes time. Po gjëja më fantastike është që neve kemi fansa që janë të obsesionum me historitë tona që shkruajmë. Që edhe tashi që bota është bërë një, ju e shifni sa jemi fuqizuar, sepse neve nuk kishim buxhet me u bë una casa di moda. Ishim një kompani e vogël. Populli na ka ngrejt neve, na ka vënë në nivel me Chanel, na ka vënë në nivel me Hermes, vintage, gjërat tona antike, shiten në të njëjta dyqane, me të njëjta çmime ngaherë edhe më shumë. Që kështu. Cila është rutina jote e ditës? Si është një përditshmëri për ty? Unë shkoj në palestër, gjëra parë që bëj në mëngjes. Ngaherë nuk e ndjej që të shkoj, po shkoj edhe bëj stretching, që kështu gjëra ime është të shkoj në palestër se më ngren moralin. Shkoj vetë, çoj djalin, I forcoj, që kështu palestra është e domosdoshme. Kur shkoj në punë, unë nuk pi kafe, zakonisht pi ujë të ngrohtë me limon, edhe her pas here e ndroj me vaj ulliri me limon edhe me cayenne pepper. Haj vetëm një herë në ditë, çdo 17 orë. Edhe në weekend bëj çfarë më doj qefi. Pi kafe, mund të pi alkool, haj 3 herë në ditë, po 5 ditë e javës jam. Një herë në 17 orë? Një herë në 17 orë. Nga një herë punoj në weekende sepse jam duke bërë një ekzibicion, kur punoj shumë fort, 12-13 orë, pastaj marr pushime më të gjata, që të rilasohem e të shkoj në mendjen artistike të krijoj. Jam shumë e disiplinuar, që më ka ardhur nga sporti, edhe jetoj një jetë shumë të shëndetshme. Punoj, unë arrin punë nga ora 9:30, largohem nga ora 6:30, nganjëherë rri deri në 10, nganjëherë nuk them fare në shtëpi sepse kam punishte kuzhinë, kam të gjitha. Kemi punishte shumë të madhe. Që kështu, ja, puna është. Të ndodh së flesh edhe aty? Po, më ndodh. Çfarë është ora 2:22 për juve? Kisha zbuluar që zakonisht në orën 2:22 kisha një rilasim edhe më ndodhte kjo ndjenja e ngrohtë në kraharorin tim që kisha bërë shumicën e ditës. E kisha arritë, bëra këtë, edhe thash, 2:22 më ndodh gjithmonë që është një mirënjohje për veten time, një dashuri për veten time që e kam arrit me shumë sakrificë, sepse është e vështirë me dash veten. Po që sidomos femra, neve japim fëmijëve, japim burrave, japim vëllezërve, prindërve që na plaken, që e shumë e shpërndame. Edhe I thash vetes që çdo ditë 2:22 do bie alarmi dhe do dashuroj veten time. Si do që t'jeti një moment. Edhe thash që po mip të gëzim, që më shkon të mirë gjithë masditja. Edhe ndave me gratë e mia. Që kështu bie alarmi, 2:22 dhe I dëgjoj këto latinët, që janë shumë ekzuberante, duke u puth me njëra tjetrën, duke puth. Pak nga pak, ja dham influencerve, ja dham modeleve, herë në Shqipëri, ja dash Aldës, ja dash Fitores, që kështu, me që po mip një mundësin, hajta bëjmë 2:22 një moment, vetë dashje, vetë vlerësimi, sepse gruaja është shumë e rëndësishme në këtë moment në botë, se kemi shumë energji mashkullore,
me luftra e me këto bizneset gjigande që nuk po e mbrojnë planetin tonë, nuk po kujdesen për humanitetin, nuk po e kritikoj, po mendoj që ka shumë energji maskullore. Edhe është momenti i femrës e hyneshave që të vinë me çik forcë edhe me pak mbështetje me njëra tjetrën. Që hajde ta bëjmë 2-2-2 për një moment që femra të jetë më njohë për vetën e vet, për shoqet e veta, sepse është momenti që femra duhet ta shpëtojë këtë botë. Djali yt ju e tha që është i përfshirë në industrinë tuaj. Ai në fushën e biznesit është i fokusuar 100% këtu apo është i angazhuar edhe me drejtimin e bizneseve të tjera? Tashti biznesi që djali im po bën është krejtësisht ndryshe nga imi, sepse unë jam kutur. Më vjen një nuse, ne fillojmë ke $5.000 vetëm të hysh ke atelieri jonë. Ky është biznesi im tashti. Unë kam klientel për 30 vjet. Miami është bërë një nga kapitalet, nga kryeqytetet më të pasura të botës. Jeff Bezos e kemi 7 minuta, që jam duke vesh Lauren Sanchez, edhe gjithë po vinë në Miami. Biznesi im ishte mirë, po tashti si thon mali po vjen ke Muhamedi, ato po vinë ke neve, edhe nga që ishte kaq e vështirë me Covid, shumë dizenjator, o i humbën bizneset, o po përpiqen të rifillojnë, kurse ne me atë forcën shqiptare u kapëm aty me thonjë me dhëmë nuk ikëm. Ai po bën gjithë online, që është biznesi i atit, edhe unë nuk e di shumë, me thënë drejtën. Ky edhe Megi, që është vajza e fejushmja, e dashura, nuk e di tash si është. Këto të dy po e bëjnë atë biznes, krejtësisht. Që këto marrin një nga modelet e mia legjendare, që i kanë vesh celebritete, prodhojnë, le të them, 200 sot. Është një njishit, numri 2 i 200, 300, ne i shisim këto dhe nuk riprodhohen kur më. Që kështu, kjo është biznesi që ai është duke bërë, që është krejtësisht ndryshe nga imi. Në atë me çfarë djali ka ndërtu, ka një kapacitet të jashtëzakonshëm se mund të shesësh çdo gjë. Mund të shesësh kpucë, mund të shesësh vath, çdo gjë. Edhe jam të lidhur me shumë influencers, ne bëjmë Facebook ads, edhe email, SMS, që kështu është një biznes krejt ndryshe nga imi. Jeff Bezos vetëm 7 minuta larg, ndërkohë që vishni dhe bashkëpunoni me partnerin e tij. Po, biles nuk na kontaktoi direkt, shkoi në website edhe e bleu. Edhe djali im, sikur e njofte Lauren Sanchez, pa adresë, wow! Kjo na ka vesh edhe më përpara, që kështu u kthy mbrapsht, që është fantastike. Po që ja, shpesh herë neve shohim, nga një herë na kontaktojnë se duan që t'i marrin, t'ju dërgojmë, po nga një herë i blejnë, që kështu, po. Ishit edhe pjesë e kurimit në dasmën e tyre, apo thjesht ajo është një kliente? Jo, ka qenë kliente për një kohë të gjatë. Okej. Babai yt është trajner dhe një ikonë e voleybollit në Shqipëri, në vendin tonë. A ke një kujtim ose një këshill më me vlerë që ti e mban mend prej tij, përveç formulës që ju e thatë? Tashti ne flasim shpirtëri në ditët e sotme. Vetëm tani e kam kuptu sa shpirtëror babi ka qenë. Pa e thënë, e bënte. Për shembull, një talent i jashtëzakonshëm që babi ka pas, nëse diçka ishte negative nuk u fliste. Ai nuk e thonte, edhe ne ishim të ndalum ta thojshim. Se nganjëherë babi humbte ndeshjen, ishte tabu, nuk u fliste për ndeshjen e humbur. Çfarëdo gjë që ishte negative, babi e sharronte, nuk i jepte energji kur. Tashi e dëgjon me guru gjigant që mos u fokuso ke negativ, ja babi e bënte. Neve kemi kopju pa e ditë, unë nuk e shoh negative nga të jam qore, nuk e shoh. Kjo ishte një. Edhe tjetra që kishte babi, që ishte gjigande, shifte versionin më të mirë që çdo personi që kishte përballë. Nuk të kritikonte kur babi të kritikonte ty të binte të fikët, do me thënë që ishe shumë keq. Gjithmonë të shifte nalt, më shumë se ti mendoje për veten, që kështu ti futshe këtë sforcën që të bëhesh e ky person, se kishte kaq shumë autoritetin, nuk guxojshte mos i jepshe babit tim atë që ai donte. Që mendoj kjo është arsyeja se ai ka kriju kaq talente. Sot e kësaj dite gjithë sportistat e babit janë djemt e babit, janë
shumë të suksesshëm kudo që janë, sepse ai ashtu i shifte. Kur ti bësh diçka pozitive, po ishte negative nuk të shifte. E ndjek sot volejbollin? E ndjek. Po. E ndjek edhe nga vllai, se vllai ka pas një karrierë jashtëmase të suksesshme në Itali, në Amerikë, tani këtu. Që kështu e ndjek jam. Ndërkohë vetë her pas here shkon, e praktikon si një... Tash në Miami ne nuk kemi volejboll indoor, kemi vetëm beach volleyball. Që kështu unë po arri 60-at, edhe na dhamin e çik me lut beach volleyball është shumë sport i fuqishëm. Është që kështu më mirë shoh. A ke një ëndër sot Ema? Po. Që unë jam shumë ambicioze me veten time, me personin e ri që unë po bëhem. Sa po krijova një koleksion që e quajtëm Dace, se kemi lançu me datë 9. Edhe është një koleksion që kërkon atë nivelin më mbretëror, më hynor të femrës, është duke e thrit. Që kështu mendoj që koleksionet e mia do jenë historitë të ardhshme, çfarë femra në botë po bëhet. Që kështu mendoj që të jem një forcë pozitive në zhvillimin dhe në lullëzimin e femrës së re, duke filluar nga vajzat e reja që shoh, edhe femrat e moshës time që po hynë në sezonin e dytë të jetës, që kanë një fuqi dhe një dijeni të jashtëzakonshme. Mendoj që do jem e angazhuar me atë pjesë të jetës. E ke menduar një sfilat në Shqipëri, Ema? Jam duke fol me Alden edhe me Frankin, për këtë edhe me djalin tim, që bëjnë diçka fantastike, besoj nga pranvera do na dëgjoni. Po. Si ndihesh përpara sfilatave? Unë jam sportiste. Unë nuk konsumoj asnjë gram energjie derisa të kem fitu. Pyetja e eksitu me 0. Çfarë ndjen? Nuk kam emocione. Unë jam 0 gram pa emocione. Sepse emocioni konsumon shumë energji, që kështu energjia është e fokusuar në punë. Momentin që mbaroj, dhe vjen e gjitha më hyn brenda. Po që deri në atë moment nuk kam emocione. Fare, 0. Si të duken shqiptarët? Si vishin ata për syrin tënd? Unë jam pak bias, se kam një dashuri për vendin tim që është e pabesueshme, nga që babi ishte shumë patriot. Vajza shqiptare është shumë e bukur, është shumë femrore. Ka një forcë interesante që nuk e kam parë në vende tjera. Një konfidencë me turp, përzime në një mënyrë shumë harmonike, që është shumë e këndshme. Edhe pastaj nga i del një shpërthim, wow, ka doli ky. Edhe pastaj turprohen prap, që është një shqiptare, është shumë e këndshme. Nuk i vej faj meshkujve në gjithë botën që adhurojnë femra shqiptare, e kuptoj shumë mirë pse ndodh. Moda janë shumë të ditura, shqiptarët janë shumë të talentuar. Ka një sy për artin që është jashtëzakonshëm. Grimin e bëjnë shkëlqyeshëm, flokët i bëjnë shkëlqyeshëm, janë të talentuar shqiptarët, po flas si babi. Çdo gjë e bën mirë, se neve kemi një krenari të brendshme, dhe kjo është arsyeja që ecim kaq mirë në Amerikë. Nuk e bën punë keqe shqiptari, ka turp me bë punë keqe. Që mendoj që është evoluar shumë për pas vetëm 30 vjet demokraci. A ke një këshill për stilistët e rinj që aspirojnë të bëhen dikushi në jetë? Kam. E para do ishte që siguroju që është me të vërtet dashuria jetës tate, se është profesion shumë i vështirë. Me shumë konkurrencë, edhe kur krijon diçka fantastike dhe ta kopjojnë e ta marrin, duhet kesh edhe atë forcën që ta shohësh si kompliment. Edhe tjetra do ishte që zbulo kush je, edhe krijo nga brenda. Nuk e di, kështu e kam bërë unë, kur shoh që studiojnë për shkolla që janë të projektuar për jashtë, o ky është trendi, o kjo është kjo, më duket pak si feja, që ta heq Zotin nga shpirti, edhe ti të shkosh në xhami o në kishë dhe ti lutesh diçka e tjetër, jo Zotit vet, që ne shqiptarët jemi shumë të konektuar në mënyrë fantastike, nga që feja jonë ka qenë shqiptaria, ne lidhemi me Zotin vet. Nuk e kemi pas këtë nevojë në institucioneve. Do i bëj thirrje dizenjatorëve shqiptar. Lidhuni vet, mos përdorni modën,
sepse mënyra që të tregon të shkosh është shumë e vështirë. Dhe nga që kam pas intern, 30 vjetë më punë, kam pas, 500 intern që vinë e shkojnë, vinë nga këto shkollat e modës të blokum. Kjo nuk bëhet, jo. Zbulo kush je, dizenjo për veten tate. Edhe me të vërtet do krijosh diçka të papar. Dizenjatorët shqiptar janë shumë të zotë, me e bëktë sidomos nga Shqipëria, që kemi qenë të mbyllur, edhe e kanë këtë, e kam parë, po që kjo do ishte, mos shkoni jashtë, s'ka si gjë jashtë, do që është brenda. Puna e parë që do bësh sapo të shkosh në USA? Do kontrolloj kualitetin. Se çdo herë që hiki, nuk e di se çfarë ndodh, dhe i bjen harmonia artit, që është gabim që mendoj kështu, po që kualitetin, sigurohem, do më bombardojnë me 1000 kërkesa, do më bëjnë telef, duke më bë pyetje, i kanë shkruar, gjitha kanë kështu. Edhe djali po sigurohet që mos e kenë, po që derisa të arri, ajo do jetë, që do bilançoj biznesin. Edhe do filloj të përgatitem për Art Basel, që është ekzibicion arti në Miami, gjigant. Neve hapim një ditë përpara, që do filloj të dizenjoj për Art Basel, ajo do jetë. Ema, faleminderit shumë që ishe. Falenderoj shumë. Faleminderit.